Që në vitin 1992, kur kandidimi në emër të Partisë Socialiste për kryetar të Bashkisë së Vlorës, Arben Malajin e bëri të njohur për publikun shqiptar. Ai nuk ju nda politikës dhe ndër vite fitoi një karrierë të admirueshme në politikë, si antar i kryesisë së Partisë Socialiste, ministri i financave dhe ekonomisë në disa kabinete qeveritare, deputet në shumë legjislatura e të tjerë, pa arruar as pak karrierën profesionale si profesori i ekonomisë. E larguan nga Partia Socialiste në vitin 2013, pasi u regjistrua në Vlorë si kandidati i pavarur për deputet. Për hir të së vërtetës, këtij largimi i paraprin edhe disa qëndrime të tija që nuk ishin në një linjë me ato të kryetarit të Partisë Socialiste, Edi Rama. Përveç angazhimit profesional si profesori i ekonomisë, Arben Malaj sot është edhe drejtor i Institutit të Mirëqeverisjes, si dhe antar i bordit drejtues të Bankës së Shqipërisë. Gjatë një interviste ekskluzive për TV1 Channel, që realizuam me zotin Malaj në ambientet e Velipoja Grand Europa Resort, ai u bëri një analizë zhvillimeve kryesore politike të këtij viti, si debateve mazhorancë-opozitë, polemikave mazhorancë-presidencë, perspektive së Shqipërisë për çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian në tetor, situatës së krijuar në Shkodër e të tjerë. Pyetja së parë se sa i besonte në zgjidhjen e afërt të krizës politike që ka nisur që në muajin shkurt me djegjen e mandateve nga deputetet e opozitës. Malaj ju përgjigj. Përgjithsisht ky procesi, jo vetëm i këtyre muajve të fundit, por në dinamikën e tij, procesi integrimit i ngjan një tuneli ku nuk ka dritë. Fatmirësisht, dy javët e fundit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me emërimin e zotit Palmer, si të thuash, negociatori kryesor për të nxjerrë Ballkanin perëndimor nga kriza e thellë e tij, dhe deklarata para pak ditësh që forcat politike të majta dhe djathta në parlamentin gjerman janë gati të ta dëgjojnë Ramën dhe së bashku të afrojnë një çelë negociatash, qoftë edhe me kushte, është një moment historik që nuk duhet të vlerësuar. Çfarë do thotë kjo? Nëse takimi ishte në datën 24 shtator, takimi i Ramës me klasën politike gjermane dhe me kancelaren Merkel, që sot, që dije, jo që sot, Rama bashkë me faktorët e tjerë kryesor në qeverisjen e këtij vendi duhet të shkojnë në Gjermani me paketën e zgjidhjes krizës. Jo ta keq përdorin takimin me kancelaren për të akuzuar, për shpallu fajtor njëri tjetrin. Përballë Shtetit Bashkuar të Amerikës, përballë klasë politike gjermane, përballë leadershipit politik Bashkimit Evropian, politikanët tanë duhet t'i japin fund keq përdorim të çdo mundësie për kontakte me ta, për të sharë njëri tjetrin, por për të marrë përgjegjësitë. Dhe në qoftë se në konceptin figurativ, ky qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës, qëndrimi i Gjermanisë dhe i leadershipit të Bashkimit Evropian për të ndihmuar Maqedoninë dhe Shqipërinë në çelë negociatave i ngjan ndezjes së një çeliri, është pikërisht ajo që këshillon Nën Tereza. Mos mallkoni errësirën, në vend që të mallkoni errësirën ndizni një çeli. Kjo do të jetë ndarja e madhe. Politikanët tanë do vazhdojnë të mallkojnë errësirën duke bërë fajtor njëri tjetrin, apo do bashkohen për të ndezur çeli që ardhmja jonë të jetë më e mirë, sepse kriza më e rëndë që po vakon Shqipëria është braktisja. Shqipëria po bëhet më e vogël, Shqipëria po bëhet më e shtrenjtë dhe shqiptarët po bëhen më të varfër. Pse? E para, pse po bëhet më e vogël? Ka studime. Përderisa linjet natyrore kanë rënë dhe për shkak të dyta, përderisa po ikën pjesa më dinamike dhe arsimore e popullsisë, ne do bëjmë një vend më i vogël. E dyta, Shqipëria po bëhet më e shtrenjtë për fat mirë të impakt të turizmit, pra ne jemi rreth 2.5 milion. Hyn 5 milion veta gjatë 3 muajve, ata rrisin çmimet për dhomat, rrisin çmimet për ushqimet, gjitha. Por nëse turistët e huaj e kanë fuqin e parave të tyre për të përballuar rritjen e çmimit, po ndos spostimi shqiptarve. Shqiptarët gjithnjëherë më shumë po shkojnë jashtë, shqiptarët gjithnjëherë më shumë s'po bëjnë dot pushime në vendin e tyre. Pra, më të vegjël, më të shtrenjtë dhe më të varfër. Ndërsa në përgjigje të pyetjes për mundësinë që Shqipëria t'i çelë negociatat me Bashkimin Evropian në tetor, Malaj tha se gjithçka për këtë varet se si do të jetë i suksesshëm takimi i kryeministrit Rama në Gjermani me 24 shtator. Përfundimisht, do të thënë,
Gjithçka do të varet nga takimet e fundit që do të bëhen në Gjermani dhe me leadershipin e Bashkimit Evropian. Unë them që pavarësisht se çfarë vlerësimi kemi ne për klasën politike shqiptare në tërësi dhe qeverisën aktuale, shqiptarët si shtet dhe si komb e meritojnë çelën e negociatave. Dhe klasa politike shqiptare e ka më të lehtë sfidën e saj, sepse ka vende ku është rritur euroskepticizmi, ku njerëzit thonë nuk ja vlen më të futesh në Bashkimin Evropian. Ndërsa shqiptarët, për shkak të historisë së tyre, për shkak të vuajtjes së tyre, për shkak të lufta etnike, për shkak të lufta fetare që ka pas Ballkani, e shohin zgjidhjen vetëm si pjesë e Evropës. Tani ky është fati politikanëve. Domethënë ti duhet të plotësosh një objektiv, cilin njerëzit e vendit tënde duan, dhe kur e duan ata, përgjegjësia më suksesit vetëm e jotja. Këmbgulljen e mazhorancës për të shkarkuar presidentin e Republikës Ilir Meta, Arben Malaj e quan një krizë të panevojshme, ndërkohë që sipas tij duhet të japin dorëheqje ministri që nuk ka botuar dekretin e presidentit për 13 tetorin. Një krizë e panevojshme politike. Është më tepër një manifestim force nga mazhoranca që e dëmton vendin sesa thjesht e ndihmon atë. Presidenti i vendit nuk mund të shkarkohet në asnjë vend të botës për një dekret. Ajo që ka ndodhur me dekretin e presidentit, me dekretin për 10 tetorit, ajo është mersisht jo ligjore, jo etike, jo profesionale. Dhe në vend që të kërkohet shkarkimi presidentit, duhet të kërkohet shkarkimi ministrit që bllokon publikimin në një gazetë zyrtare të dekretit presidentit. Kjo është të qeverisësh me emocione, kjo nuk është të qeverisë si bas ligjit. Dhe një nga problemet e mëdha që kanë, qoftë qytetet tona, qoftë Shqipëria në tërsi, është që qeveritarët tanë qeverisin me emocione. Dhe emocionet tek ata janë kryesisht emocione negative, jo emocione pozitive. Por përveç presidentit Meta, edhe ju, zoti Malaj, jeni në listën e mazhorancës për t'ju shkarkuar si antar i bordit drejtues të Bankës së Shqipërisë, pasi ju akuzon se e keni shkelur etikën. Kjo që ndodh nga 28 deputetët e mazhorancës, për fat keq ka edhe deputet të Shkodrës, të cilët në këndvështrimin tim mund t'jenë njështë nderuar, por nuk kanë minimum e një urye për të kuptuar nëse një antar i bordit Bankës Shqipërisë ka shkelur etikën apo jo. Kështu që ai vendim është më shumë një vendim partiak, është të rësisht një shpifje, e cila do të ndiqet në rrugë gjysore, ndërsa unë kam mirënjohje ndaj vendit tim, kam krenarin që i kam shërbyer vendit tim me dashuri, i kam shërbyer me integritet njerëzor, pra nuk mund të kem asnjë shkelje etike, i kam shërbyer me profesionalizëm. Kështu që në këtë aspekt, unë duhet i shpreh mirënjohjen stafer me cilat kam punuar, por së bashku me ata ne kemi arritur 4 suksese për të cilët meritojmë, besojmë që meritojmë milione shqiptarëve. E padhe me gjitha, kemi pastruar ekonominë shqiptare nga skema piramidale në kohën më të shpejtë të mundshme. Nga 6 dhe në 18 muaj, ne zgjodhëm brenda 6 muaj e se në Shqipëri përviteshin njërzit. E dyta, kemi bërë konferencën donatore, ku i siguruam Shqipëris 600 milion dolar, që filloj Shqipëria të gjallëroj, filloj të rritej shpresa, të rritej më shpejt, më mirë. E treta, i kemi bërë strategjinë e zhvillimit të integruar, të cilat qeveritë e tjera duhet të zbatonin në mënyrë që të ecë Shqipëria më mirë. Dhe e katërta, apo jo më pak e rëndësishme, që nga vitin 1991 deri në vitin 2019, nëse flasim për financat publike të Shqipërisë, pra sa është borxhi, sa është deficiti, sa i kushton ai shqiptarëve, periudha vitit 1997-2005 është periudha më e mirë e stabilitetit financave publike. Pra, unë isha në momentin që shpresoja që do ta kisha më të plot mirënjohjen e Partisë Socialiste, ndërsa goditet mbrapa shpine alla taulan balla me shok, janë pjesë e problemeve të thella që ka mazhoranca, e cila në vend që të jap respektin kujdo që meriton, vrapon të shpiv dhe të godas këdo që kritikon. Zoti Malaj, çfarë quan mazhoranca në rastin tuaj shkeljet e etikës? Faktin që ju keni qënë her pas here në media dhe në konferencat të ndryshme, kritik ndaj qeveris? Jo mos, ky është thelbi, por unë jam inspiruar nga në jetën time shoqërore dhe politike nga personalitet, e para me gjitha është Nën Tereza, e cila thotë mos i bëni gjërat për kryetarët, po i bëni për njëri tjetrin. Pra i pëlqen apo si pëlqen një kryetar partie, një qëndrim thellësisht profesional, jo thjesht imi, po dhe shumë kolegëve të tjerë që meritojnë të promovohen, kjo nuk është thelbi. Kur ne dalim dhe flasim për ekonominë shqiptare, çfarë duhet bërë më mirë, ne nuk flasim
për të përgëdhelur qeveritarët e çdo kohë. Ne flasim për atë që shqiptarët meritojnë. Shqiptarët meritojnë të qeverisen me zëmër. Shqiptarët meritojnë të qeverisen me respekt maksimal. Është njerëzore për shkakun që te zona e Astirit në Tiranë, kryetari i Bashkisë Tiranës Mester Dimri nxjerr gati 600 familje jashtë. Një rrugë mund të bëhet, por punimet në çdo vend të botës fillojnë kur janë sistemuar njerëzit. Dhe në qovë se kryetari bashkis protestusit e Astirit i quan shpelar, kjo është e turshme. Pra, në qovë se ne reagojmë dhe qëndrive të tila nivel lokal dhe qëndror, ne reagojmë se duam këtë vënd, jo se duam ata që qeverisin. Shu që ka një shprehje të bukur të filozofit grek Aristotelit që thot që në qovë se ti nuk thuaj asgjë, në qovë se ti nuk flet për asgjë, në qovë se ti nuk propozon asgjë, ti vetë je asgjë. Që unë nuk kam në angazhimit e mija politike, unë jam munduar të kryoj profilin një riu që e do vëndën e ti dhe përkushtohet vëndën e ti. Unë nuk servilosem për një mandat, qoftaj partijak apo qeveritar. Si eksperti i financave dhe ekonomisë, cili është vlerësimi juaj për gjendjen e sot me ekonomike të Shqipërisë? A jemi në rrugën e duhur? Mua nuk më takon që në çdo mundësi që më jepet, edhe kjo mundësi që unë ju falenderoj, kemi qenë miq të përhershëm sa herë që unë vija në Shkodër, të krijoj pesimizëm të populli vëndit tim. Por, në që e fshehim problemin, është njësoj, si tjetë një organizëm i smur, ti e fshehë problemin, smundja përparon dhe i smuri ka fatë keqë. Kështu që, unë mendoj që situata e finansa publike të vëndit tonë, nuk është ajo që duhet i ishte, ka shumë element që e kanë ngryer, qofë në kraun e shpenzime, qofë në kraun e të ardhurave, borgji, themi ne, ekonomisë si punë dinamitit, sa më shumë rritet, aq më shumë viktima bën kur përset, por, si që kemi parasin e Greqis, si që kemi parasin e Spanjës dhe vëndet e tjera, gjithmonë qeveri të përgjeshme, me një menaxhim të përgjeshëm, ku në themel du tjetë dashuria për vëndin tënë, dhe dyta profesionalizmi, mund të menaxhojnë duke shtrirë pagesën saj më mirë në kohë. Por që situata tenton të përkejsohet, ky është një realitet që nuk duhet fshehur. Zoti Malaj, zbardhja të kaluarës së politikanëve përveç përfshirjes në veprat kriminale, parashikon edhe verifikimin e diplomave. A keni frikë nga ky verifikim, pasi si profesor merrni pjesë në vlerësime të temave të diplomave? Fjala vjen, mbani mend kur i keni dorëzuar diplomën e masterit të kryetares së Kuvendit të Shqipërisë, Josefina Topalli. Jo, asnjëherë. E para zonjën Topalli, paktën vlerësimi që unë i jap, duke njohur nga afër, është nga individët që ka bërë sakrificën më të madhe për të mirëarsimuar. Dhe një njeri që në moshë të re ka në prioritetet, në zëmërën e saj arsimimin, në çdo fazë të saj nuk mund të... E dyta, unë isha vetëm pjesë e protokollit, sepse ajo i kishte ndjekur studimet. Ajo që dua të them për studentët e vendit tim, sepse shoh shumë që janë pakënaqur, shumë që ikin jashtë, shof shumë që mendojnë se artë me ty është vetëm jashtë. E pa dhe mbi të gjitha, shpreha shqiptare guri i rëndë në vëndë vetë. Mos të mendojnë se atje ku shkojnë gjirat janë më të leta. Mund të janë mundësit më të mira, po vuajtet për t'i arritur ato mundësit nuk janë të leta. Pas rreth 91 dhe vitit 2015, i bje që janë rreth 24 vite, studentët që ikën nga vëndet e para, si që ishin Polonia, Hungaria, Çekia dhe vëndet tjera, tash po kthehen në vëndet e tyre. Janë katër arsye që studentët e mi dhe në Shkodër, se ka marrë disa e për leksione, i dua dhe i respektoj, pse po kthehen. E pa dhe, mbi gjitha, nuk bëndot karierë të plot në një vënd që së shatë dhe u jotë. Sa do demokratik i duhe në Gjermania, Franca, gjitha, kur vim puna për një vënd pune, shikojnë njëhet gjithë qyretarët e tyre pësaj. E dyta, mendojnë se fitimet ati janë shumë të mëdha, e vërtet da rezultat ndryshe. Mund kesh një pak më të lartë, po kesh penzime jetese, strehim, arsimim e tjera. E treta që këtë duhet bëjmë në shqiptarët, është që në vendet e tyre, për derisa u bën reformat mira, kompanit e mëdha janë këthyër, në Poloni, në Çeki, në Hungari, dhe ti të njëtën kompani, Deutsche Bank, Vodafone, Microsoft, gjitha kompanit e mëdha, ku ti punon, jashtë dhe o tëndë, tani janë këthyër në vendin tëndë, dhe ti mund lëvizësh. Dhe fundit ka dhe pak patriotizm. Pra, kur ke dy mundësi prafësisht të barabarta, njërësit zgjedhin dhe prandaj po kthehen në vendet e tyre, të punojnë pravë në tyre. Të ardhurat i kanë, neto i kanë më të mëdha, jetën sociale që është shumë e rëndësishme, të rinë nuk duhet me ndojnë se do konkurojnë kompjutrat.
me këtë shpesi që ka revolucioni teknologjik dhe informatik, punët që i bën kompjutri, dhe i bëj kompjutri. Ajo që duhet sot që t'jesh i suksesshëm, t'jesh njëri me zëmër, t'jesh një qënje sociale, edhe në vëndin e punës, edhe në familjen tënde, dhe në vëndin tënde. Kështu që unë dua që studentët, e di që ka vëshirësi, vëshirësi kemi pas dhe ne në të gjithë kohën, asgjë nuk është e lehtë në jetë. Por po të përpiqen, jo thjesht të kërkojnë punë, por dhe të krijojnë vend pune vetë. Ata do ta kenë më të plot jetën shoqërore sociale në vendin e tyre, sesa thjesht ta braktisin vendin e tyre. Dhe në mbyllje, më qenë se jeni në Shkodër, ku vite më parë keni qenë disa herë deleguar i kryesisë së Partisë Socialiste në strukturat socialiste të Shkodrës. A ke një mesazh për socialistët shkodranë? E para dhe mbi të gjitha, mund kam qenë i deleguar disa herë këtu, situata e krijuar për zgjedhjet e fundit vendore ishte një zhvillim jo pozitiv për qytetin e Shkodrës. Unë nuk po merrem fare me pjesët që kanë të bëjnë me verifikimin gjyqësor. Shkodra është djep i demokracisë. Qoftë se Vlora është kryeqyteti i pavarësisë, Shkodra është kryeqyteti i demokracisë. Dhe një kryeqytet demokracie nuk qeveriset me 6% të votave. Pra në qoftë se do kishte një test reale për kryetarin e ri të bashkisë nga Partia Socialiste, do të ishte mbështetja publike. Ti nuk je administrator, me administrator të mëron partia dhe qeveria. Qoftë se do kryetar, do të marrësh votë, e para. E dyta, Partia Socialiste ka humbur lidhjen e drejtë për drejtë me njerëzit dhe është fokusuar pushtetin në pak duar dhe ka prova reale të cilat janë shqetësuese, se Partia Socialiste ka qenë partia më e hapur, më transparente, më konkurruese, dhe ne deri në 2005 nuk kemi pas asnjë lidhje me të fortët, në kuptimin e fjalës. E vetmja gjë që duhet për ta kthyer Partinë Socialiste në gjeneratorin e zhvillimit pozitiv në politikën shqiptare është të reduktohet pushteti absolut në pak individ. Pra jo një person tjetër, edhe kryetar bashkie, edhe kryetar partie, ose kryetari i Këshillit Qarkut ose prefekt. Një individ duhet të ketë një detyrë. E dyta dhe më rëndësishme është votimi. Unë mbaj mend që kemi ardhur në Shkodër një herë, kemi ndënë dy net sepse patëm balotazh vetëm për një diferencë 5 votash midis dy kandidatëve për kryetar partie, ishim të detyruar të bënim balotazh. Njerëzit duan respekt. Qoftë ata nuk u jepet mundësia të përzgjedhin me konkurrim, ata nuk janë më mbështetës. Ata janë thjesht disa administratorë partiak ose punojnë së partisë, po jo njerëz që e treta duhet të rritet mundësia që qytetari të ndjehet pjesëmarrës aktiv. Pra, jo vetëm deputeti, jo vetëm kryetari i bashkisë, se jo dhe antari i Këshillit Bashkiak, që përgjigjet për një lagje të caktuar, ku mund të ketë probleme me mbetjet, ku mund të ketë probleme me dritat, ku mund të ketë probleme me ujin, ku mund të ketë probleme, të veta kërkoj vetëm votën direkte qytetarit. Dhe kjo lidhje e qytetarit me përfaqësuesin, e drejtë për drejtë, jo me telefona partiak, e gjallëron Partinë Socialiste dhe gjallëron shoqërinë në tërësi. Kështu që Partia Socialiste është në sfidën që o t'i rikthehet zhvillime, kontributet të saj moderne në shoqërinë dhe politikën shqiptare, ose të paguaj çmimin e lidhjes me të fortët.